Kot me të pyt, a din gjo që është kanceri? A din se shumë fmi edhe gra edhe burra po vdesin prej kësaj smunje të mallkume që s'po gjet ala shërimi? Për çka? Për çka ti pa thu muj kjo gja, kur unë s'po të bëj gja ty? Në qoftë se unë bëj gabim, bëj gabim për vetin tem, i kam i pagu vetë gabimet e mia. Ti për çka ke këtë zemrën kaq të keqe? A din gjo se qa flet moj? A dini gjo se qa flit? A dini gjo qa është si smunja e ato? Unë i kam pa në spital të vdek njerëzit prej kësaj të mallkume smunje. A jeni njerëz, më, a dini gjo se qa bëhet? Për zotin mua me kenë si tim kishte ardhë marrë mi të mbetit njëri. Nuk di gjo. Ishalla, me qenë në mujtë të Ramazanit, të bekon Zoti e të pastron zemrën. Se për zotin e vështirë është me njerëz si ti.